Un kam qenë në Marqinet dhe gati 7-8 ditë, nga tërmeti bire më kam futur me bone se kam bijemi në Berisha. Edhe këta janë racistat të bijemi në Berisha. Edhe në Veronesë kam shku edhe atje në kalçetën e Marqinetit, kur erdhi puna aty, ai menaxheri i Liri, ai më kundërvi, më kundërvu më një herë për të më hequr nga atje për të vrur këtu në qatër. Unë kam gocën në spital, edhe kam shtu që aty me qiri se shlatë në ambulantën e shtetit, e kam shtu që në kalçetën e Marqinetit. Dhe ajo është në spital e këto momente, me apandesit. Ai më kundërvu mua se ai do të që të vjetë, edhe ka vjetër, ka që me kamion. Si po procedohet me ndimat, po më thua që kanë vjetër ndimat? Po, ato që kanë orë, ai menaxheri... I kanë vjetër menaxherët? Edhe po të shkosh me kamë, të shpia, po të afilmosh, ai e ka plotë shpinë të rekaqë, edhe pa prishë. Ndërkohë ju këtu keni pasur ushqime në kampë? Mirë kemi pasur ushqime, mirë nga ka arë nga Stella. Ndërkohë, cila është kërkesa juaj, çfarë kërkoni për posë banesës? Unë jam banesa, ku jam me qera, do prishët, një para fabrikat, edhe kështu që unë jam, me qera jam, janë në qëtë të hafën. Si që të bëllë për në qëri me qera, nuk e t'i zoti edhe... Sa familje janë brënda aty në qadër? Për të tani, sa qadër e janë nga dy familje. Nga dy familje në qadër? Po, mund bëhen, shumë bëhen. Qëfar ju kanë thënë derim tani? Po, e dhe i datën 5 metrë dhe dalim me qera, po unë me qera, unë se paguj dhëtë. Qëran do e paguoni ju apo shteti? Unë me kanë thënë për shteti, për nuk e ditë tani sa dhe jetë e sakë.